5 muaj para vendimit që do të përzgjedh projektin final të transportit të gazit natyror nga konsorciumi i shahte Nizit në Azerbajxhan për në Europën perëndimore, Ministria Shqiptare e Ekonomisë nënshkruan marrëveshjen e përkohshme të bashkëpunimit me konsorciumin Transadriatic në kuadër të projektit TAP që do të hapte ashtu quajturin korridorin jugor të gazit për në Europë dhe do të krijojë një treg të ri për gazin natyror nga deti Kaspik. Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes, Ministri Shqiptar i Ekonomisë Edmond Agjinasto u shpreh optimist për projektin transadriatik duke e vlerësuar atë si projektin fitues kundrejt Nabukos. Për sa i takon zhvillimeve që ju përmendni për Nabukon, edhe ai është një projekt konkurent, por në vlerësimin ton, duke pasur parasysh kapacitetet eksportuese, mundësit eksportuese që ka Azerbajxhani, duke pasur parasysh avantajin në kosto dhe në kthimin investimit që ka projekti TAP, ne jemi shumë të bindur dhe shumë optimist që ky projekt do të jetë fitues. Drejtori ekzekutiv i konsorciumit Transadriatic, Kjetil Tungland, tha se projekti i TAP ka arritur të udhëheqë konkurrimin kundrejt Nabukos me disa marrëveshje bashkëpunimi. Italy, Greece and Albania in September. Projekti Transadriatic ka arritur të firmosë disa marrëveshje me konsorciumin Shah Deniz përpara Nabukos dhe jemi projekti që po udhëheq këtë konkurs drejt fillimit. Marrëveshja e firmosur sot përcakton mënyrën e bashkëpunimit për të ardhmen, ndërkohë që procesi po ecën përpara. Marrëveshja e përkohshme bën ndarjen e kompetencave mes dy grupeve negociatore dhe përcakton standarde teknike të sigurisë. Investimet arrinin 1 miliard euro. Më herët Ministria e Ekonomisë nënshkroi një tjetër marrëveshje për blerjen e gazit natyror në kuadër të projektit TAP me kompaninë gjermane E.ON Ruhrgaz, bashkëaksionere në projektin e gazsjellësit Transadriatic, që pasoi marrëveshjen e nënshkruar këtë të mërkur me kompaninë zvicerane Axpo. Projekti TAP ka si qëllim rritjen e sigurisë së furnizimit dhe larmishmërinë e furnizimit me gaz për tregjet europiane. Gazsjellësi TAP në Shqipëri do të jetë rreth 209 kilometra i gjatë nën tokë dhe 60 kilometra në det. Në pjesën shqiptare në detin Adriatik me një vlerë investimi që arrin në rreth 1 miliard euro.